Mbretërimi 6 mujor i Princ Vidit, 101 vite më parë, vjen i rrefyer në një formë të veçantë, përmes karikaturave të revistave dhe gazetave austriake të kohës. Ekspozita Armand Plakës sjell figurën e Vidit dhe Shqipërisë në harkun kohor 1913-1914. Kjo periudhë vjen e perceptuar përmes shtypit satirik të kohës në Austri. Plaka veçon disa nga karikaturat, siç është vënja në lojë e rolit të Esat Pashes, apo rivaliteti mes liderve shqiptar. Figura e Princ Vidit vjen shumë komplekse, sigurisht vjet në lojë, shpeshherë natyra e tij plot droj, plot hezitim. Kemi një karikaturë aty shumë tipike, është momenti shumë përfaqësuese doja toja, është momenti kur Esat Pasha përzihet nga Princ Vidi dhe nënshkruan një dokument, pra ku nuk i lejohet më përzirja në çështjet politike të brendshme të Shqipërisë dhe hiken me anije në Itali. Karikatura e reflekton atë moment dhe e nxjerr Esat Pashën i cili i rrin në formën pra të një berberi i cili rrin mbi kokën e përgjumur të mbretit, ndërkohë që mbreti më në fund zgjohet dhe digjitura poshtë thotë që më në fund mbreti u zgjuar. Pra. Ai pranon se ka momente ku egzagjerohet dhe kalohet deri në fyrje, siç është ky imazh i cili i përkthyer është shqiptarët e han sapunin për djathtë. Sarkazma është evidente, por thash e kalojnë ndonjëherë edhe në ofendim. Pjesa më madhe e grafikave rezultojnë të pa ekspozuara më parë, por si vjen kjo ekspozitë në sytë e historianëve të cilët e njohin këtë periudhë? Ekspozita është shumë interesante sepse paraqet në mënyrë humoristike ato ngjarjet historike të mëdha të asaj kohe dhe shumë nga këto, pavarësisht se janë të treguara në mënyrë satirike, mbartin një realitet të dhimbshëm dhe shumë interesant të Shqipërisë, e cila tregon që Shqipëria nuk ka ndryshuar edhe pas 100 vjetëve, po të e njëjta gjë është dhe po e njëjta situatë në kuptimin e mentalitetit politik dhe të kulturës politike. Nuk kemi ecur përpara. Po, nuk kemi ecur përpara. Duhet të kishim bërë diçka më shumë dhe realisht shohim për shkakun që ky mentalitet është për punësimin e administratë publike, ky mentalitet është për parën e shtetit apo ndarjen e grupimeve politike. 41 grafikat paraqesin në mënyrë domethënëse të gjitha etapet e asaj që mund të quhet aventura shqiptare e një princi europian, duke datuar që nga prapërgatitja e ardhjes së tij në Shqipëri në tetor të vitit 1913 e deri në shtator të vitit 1914, kur ai u largua.